Bashkësia lokale fshati Çajl vazhdon të gjendet pranë mendima shtresave në nevojë. Veprimtaritë humanitare ndjekin njëra tjetrën, ndërsa ndihma mbërrin te më nevojtarët, përgjithësisht në pako me ushqime. Një e tillë u zhvillua në ditën e sotme para namazit të së premtes. Për familjet në nevojë të gostivarit me rrethin u shpërndan 40 pako me artikuj bas ushqimor. Ato ishin porositur nga një çift bashkëshortor nga fshati Vranjovc, të cilët jetojnë dhe veprojnë në Itali. Kjo dhurat vinë pi bure grue, jonë pi Vranjovce, të randë gostivar në qindën në punë në Itali. Kjo nuk ka e para herë, e pesta herë që jepë, që besimin që më ka dhonë, e në unë e kom obligim moral, va qenë vend të durë ata njerës që se ne përbalojnë për me të vërter për kafshatën e Bukës. Po i vu falemenderohëm gjithve bamirzve që apin edhe i vu bëj apel, jo salke unë të abin, kutë nejnë, një nevojtar ne apin, nuk e apin për mu ose për ne apin për pasurien e vete, për familjen e vete. Kryetari bashkësisë lokale të fshatit Çajl, Sinan Elezi, theksoi se gjithë aksioni humanitar ka kushtuar 2000 euro. 40 pako, që gjdo pako e ka 50 euro. Pako, ta do shkojnë Çajl, do shkojnë Maliardi. Si kontra kanë nevojtarët që me të vërtet se sa vështu. Kjo nuk ka e para ere, 5 herë ki ba mirës me bure grue që jep, në këtë periud krize ekonomike që i gëzon nevojtarët, që ta gëzësht një nevojtarë, është dhe me thënë një modë. Edhe pronarit, Hamburg i falemendero me të vërtet se edhe ai ka dhënë një kontribut të madh për këtë nevojtar. Gjithmonë unë e kom obligim ta kontrolloj mallin me të vërtet tepër ka e në son nuk ka edhe këti zoti ja pranoj se me të vërtet ti bësh të këti nevojtarin e kjo një kontribut të madh. Aktiviteti pati mbështetjen edhe të marketit Hamburg, i cili ndodhet në Çajl, e i cili edhe kishte përgatitur pakot me produktet ushqimore. Elezi sqaron me këtë rast se numri i familjeve në nevojë vazhdimisht rritet, por thekson se paralelisht rritet edhe numri i bamirësve. Unë i sa kom një herë në Çajl, jam 10 nevojtar që me të vërtet e vakina siguro si cëllën muj, gurbeqarët e Çajlës, që jonë si cëllën mund vakina se gërohë për kafshatën e Bukës, për mra pa kanë Çajl vjetër 4, kanë forejnë, që gërohën, fanë, të thomë si mjetë jonë shtohën e ma shumë. Të thomë përësishë se ne morë numrin e sakë, po atë sa jonë shtohë, po jonë shtohën e bamirësi që e kanë besimin që e apim to, edhe unë e kom obligim të i gëzojmë gjithë trajo, se unë nuk nuk i gëzim sal nevojtarët të Çajlit, si gëzim gjithë nevojtarët e rajonit gëstivarit ka do që i së ne përbalojnë për kafshatën e Bukës, kina Simnejc, kina Patalish, kina Sërnov, kina Bajnic, kina Balindol vjetër, po si kondra Bamirës ka, une va ish përdaj. Një kontribuese vazhdueshme e projekteve humanitare, bashkësia lokale e fshati Çajl, angazhohet me vite në zhvillimin e një vargu aktivitetësh të dhënjes së ndihmës në forma të ndryshme për familjet nevojtare dhe për të sëmurët.